Drejtoria e Arsimit sipas udhëzimeve të ministrisë ka nisur përgatitjet për të realizuar procesin e testit të maturës, i cili si vjet do të mbahet me datë 22 qershor. Ndryshe prej viteve tjera, si vjet aplikimi për të paraqitur testin e maturës do të bëhet përmes platformës online e Kosova. Drejtori i Arsimit Afrim Llabjani ka theksuar se do të përcjellin me kujdes aplikimin përmes e Kosova dhe në çdo rast ku ka nevojë do të ndihmojnë nxënësit maturant. Edhe këtë vit, si zakonisht çdo vit, mbahet testi i maturës për nxënës të klasës 12-a dhe në kuadër të kësaj edhe ne si drejtori i Arsimit jemi duke i bërë përgatitjet që me datën 22 qershor të jemi të përgatitur për mbajtjen e testit. Se tani më vetëm është caktuar si datë 22 qershori, ku nxënës të klasëve të 12-a, gjithsesi maturantët e nivelit të arsimit të mesëm të lartë, do të nënshkohen testit jo vetëm në komunën e Ferizajt, por tërë në tërë Republikën e Kosovës. Ju e dini që kjo është një test që kryesisht menaxhohet dhe përgatitet nga Ministri i Arsimit, por pjesa që na takon neve si drejtori i arsimit, kemi bërë në vazhdimsi përgatitet, jemi duke bërë dhe do të jemi të gatshëm me datën 22 qershor. Aja që ka është rrisi këtë vit, është se nga Ministri i Arsimit, ka kohë që në ka orë një email, ku në është kërkuar që të kërkohet nga të gjithë nxënësit e klasëve të 12-a, hapja një gjirologarie në platformën e Kosova, ku përmes kësaj platforme, pastaj nxënësit e klasëve të 12-a do të munduon, do të kenë mundësin e paraqitjes së testit të maturës, se ju e tani me dini që nuk mund të i nështrosë testit të maturës nëse nuk e bën një paraqitje të tillë. Deri këtë vit, ka qenë në formë fizike, ku dokumentacioni ardhur nga Ministri i Arsimit në Drejtorinë Komunale të Arsimit është përndarë në për shkolla. Këtë vit është qërisi, por me gjithat, ne tani me kemi njëftuar drejtar të shkollave, mënyrë që të njëftojnë nxënësit që të krynë në afatët ligjore në kohën kur përcaktohet për të aplikuar në platformën e Kosova dhe nxënësit të jenë të regjistruar mënyrë që pastaj të mund të nështrojnë testit të maturës, por si do që tjetë, ne do të jemi të gajshme të njëndimojmë të gjitha tyre nxënësve të cilët për çështje teknike apo për ndonjë x arsye të mos mund të regjistrohen. Ne do të kërkojmë sqarime akoma më tepër nga Ministria e Arsimit dhe ta shohim se si do të bëhet apo si do të jetë mundësia për të regjistruar para ta nxënës të cilët nuk do të mund të kenë qasjen e llogarisë e Kosova. Po besoj se është kemi kohë edhe pak dhe do të shohim se cilat janë ato format që do të zgjedhet edhe ministria por edhe nisi drejtori komunal e arsimit, në mënyrë që asnjë nxënës e klasëve të 12-a në komunën e Ferizajt të mos mund të penalizohet në farforme që për shkak të mos paraqitjes testit të mos i nështrohet testit. Me gjithë të mirat që ka ky ndryshim do të ketë edhe vështirësi. Sipas drejtorit Llabjani, tashmë përvojën e kanë përfituar në kohën e pandemisë, çka e bën tashmë procesin e paraqitjes së testit të jetë më i lehtë. Kuptohet që çdo ndryshim, çdo risi është edhe me probleme, është edhe me sfida. Por tani më ne kemi një traditë në këtë detem, sepse platforma e Kosova pothuajse përdoret në shumicën e rasteve nga qytetarët e Republikës së Kosovës dhe mendoj se spoku një familjar mund ta ketë një qasje në e-Kosova dhe do të jetë një ndemes, por megjithatë ne kemi krijuar edhe një provojë gjatë këtij viti shkollor, fakt në fillim të këtij viti shkollor kur e dini që të nxënësit e shkollave fillore të mesme të ulta janë rimbursuar me për blerjen e teksteve shkollore dhe po besojmë që në këtë pikë e kemi një provojë dhe do të kemi diçka që nuk është risi e vërtet, por është një risi që kemi sa do pak një uri lidhur me këtë qështje. Po besoj se duke i pasur parasysh krejt to që i përmenda dhe në mundësin që do t'ja ofrojmë ne nxënësve maturant përmes shkollave, kuptohet, por edhe përmes drejtorisë së arsimit aty ku kemi nevojë, ku kanë ata nevojë për të ndihmuar, nuk besoj se do kemi ndonjë telashe. Megjithatë, nuk përjashtohet mundësia që platforma e Kosova mos jetë në nivelin e dur të funksionimit të saj dhe të kemi telashe, por ata nxënës të cilët kanë probleme në këtë drejtim, ne po bëjmë thirrje edhe përmes kamerës suaj që të lajmërohen qoftë në shkollë, qoftë në drejtorinë komunale të arsimit, në mënyrë që t'ja zgjidhni problemin dhe ata të mos mbesin pa u regjistruar në platformën e Kosova dhe mos ta humbin mundësinë për të futur në testin e arritshmërisë që tani më është të përcaktuar të mbahet në 22 qershor.